Njoftim punësimi. Restoranti familjar Crave Kitchen and Cocktails i ndodhur në jug të 30 Mile Road dhe Van Dyke në adresën 64400 Van Dyke, Washington, Michigan 48095. Është duke punësuar hostes, kamariere, line cooks, pjatalarës, pagesa shumë e mirë. Të interesuarit të telefonoj në pronarin Simon Pietrinik Prelaj në 56 752 6505.